تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، بإذن الله تعالى دوغاجدوم دوزت حديثة الحافظ النووي رحمه الله ذي ميكافوندي ثوت أوتوري رحمه الله الحديث والخامس والثلاثون حديثي ترادة بيس ثوت النووي رحمه الله عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تحاسدوا ولا تناجشوا ولا تباغضوا ولا تدابروا ولا يبيع بعضكم على بيع بعض وكونوا عباد الله إخوانا والمسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يخذله ولا يكذبه ولا يحقره التقوى ها هنا ويشير إلى صدره ثلاث مرات بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه مسلم كل مسلم على المسلم مسلم حرام دمه وماله وعرضه رواه مسلم. كي حديث يصلي ترانسمتوها نغا صحابيو اندروار أبو هريرة رضي الله عنه شو پیغمبر صلى الله عليه وسلم فوق لا تحاسدوا موسكيني زلي دانيوري تيترت ولا تناجشوا ذا موسى ماشتروني نيورين تيترن ولا تباغضوا ذا موسى وريني نيورين تيترن ولا تدابروا ذا موسى اكثني نيورين تيترن شبينا. Si që shohim, do më thonë, fillimi i tekstit të këtit hadithit është hadith, do më thonë, për vlazri. Do më thonë, si duhet me qenë muslimani me vlajnë e vetë, me vlezërit e vetë që i ka. Vlezër, do më thonë, në fejnë Allahu subhanahu wa ta'ala, që nuk duhet me pas zili nda njëri tjetrit, asë mos me bërë mashtrima, asë mos me bërë, do më thonë, me pas urejtje nda njëri tjetrit, se do shta dikush e mendon se është menquri dhe zgjuarësi me e mashtru tjetrin, me bo manipulime ndaj tjetrit dhe me gënjy tjetrit dhe ai nëse tjetri nuk e vren kët, ai e mendon vetën se është zgjuar dhe mendon se është domethënë njeri, domethënë me menquri. Me ato veprimtari ai ka kundërshtuar këshillën dhe urdhrin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe gjithashtu thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mos i ndërhyni njërin tjetrit në shitblerje. Që gjithashtu kjo çështje është çështje madhështore. Dhe kjo çështje ka domethën ruajtja e zemrave. Se kur njeriu ndërhyn në tregtin në shitblerjen e njëri tjetrit, atëherë shkaktohet domethën zemrim, shkaktohet domethën ftoftësi, largësi, dhe Islami nuk e don kët. Islami don me i bashku muslimanët. Të jenë domethën sikur se një trup. Dhe këto janë për udhëzimet se si të bëhet ai bashkim. Duke u larguar prej këto cilësive të ulta. Dhe gjithashtu thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në vazhdim, bëhuni robër të Allahut, vëllezër të vërtet. Bëhuni robër të Allahut, vëllezër të vërtet. Muslimani dhe muslimanit është vla, do të thonë muslimani ka muslimanin tjetër vla. Nuk i bën padrejtësi, nuk e trafton, nuk e gënjen dhe nuk e nënçmon. Këtë duhet me pas parasysh. Në marrëdhënie tënde ndaj vlezërve që i ke,
Mosme Borpadrici, Mosme Trastu, Mosme Gnyu, Mosme Nënshmu. Mosme Nënshmu. Dhe pasaj, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, et takwa, devotshmëria, është këtu. Dhe tregon do thonë gishtin tregues, tri herë drejt gjoksit vet, sallallahu alaihi wasallam. Dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i mjafton si e keqe muslimanit, i mjafton si e keqe njeriut, që ai me nënshmu vllajën e vet. Do thonë kjo të mjafton si e keqe, si shër, mjafton ty dhe mu, ta nënshmojsh ti vllajën tan. Pasaj thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe kjo është pjesa e fundit e hadithit. Çdo musliman dhe muslimanit e ka të paprekshme, e ka të paprekshme gjakun e tij, pasurinë e tij dhe nderin e tij. Këto që janë të paprekshme, gjaku, nderi, pasuria. Ky hadith e transmeton Imam Muslim rahimahullah në Sahihun e tij. Thot autori se el-Hafidh en-Nawawi rahimahullah e ka do më thonë shpjegimin të njohur i famshëm të Sahih Muslim. Se Hafidh ibn Hajar el-Asqalani rahimahullah e ka shpjeguar Sahih el-Bukhari. Ka ardhur el-Hafidh en-Nawawi rahimahullah dhe e ka shpjegu Sahih Muslim. Do më thonë këto njerës, këtu janë edhe dobi, do më thonë nuk është vetëm për librave të El-Hafidh en-Nawawi rahimahullah, 20 hadithe, Riyadu Salihin e kështu me radhë, por edhe ky shpjegim madhështor dhe dobiprues, shpjegimi Sahih Muslim. Prandaj, nuk ka dietar në kohën tonë që flet për Sahih Muslim, për vetëm se i referohet shpjegimit të El-Hafidh en-Nawawi rahimahullah. Dhe këtë e kemi pa, do më thonë, shpesh herë dhe në shumë raste në Medinë të shejhu ynë, Sheikh Abdul Muhsin al-Abbad, hafidhahullah. Se kur ka shpjegu Sheikh Abadi, hafidhahullah, Sahih Muslim, në shumë raste, do më thonë, i është referu shpjegimi të el-Hafidh en-Nawawi, rahimahullah. Pra nda edhe Nawawi, rahimahullah, ka shpjegu edhe këtë hadith. Dhe thot për këtë hadith, Nawawi, rahimahullah, sa dobi prues është ky hadith dhe sa dobi të shumë të përmban ky. Kurse Sheikh Fauzani hafidhahullah thot në shpjegimin e këtit hadithit, ky hadith është madhështor dhe është menheq metodologji për muslimant se si duhet ato të raportojnë dhe të sillen mes vetën dhe të largohen domethënë prej çështjeve që u bojnë dëm dhe e dëmtojnë vllaznillokun dhe të përpiqen dhe të nxitojnë me punu vepra dhe me bërë domethënë në fjalë që sjellin dobi për vëllezërit e vet. Kurse Imam el-Uthejmin rahimahullah thot se ky hadith madhështor duhet njeriu me e përdor në marrëdhëniet e tij me vëllezërit e vet. Do thonë ti mbaj mend këtë hadith. Jo ti mbajsh mend ato edukata të ulta që i ke marr ku e di ku una. Edhe pastaj i mendon i ke marr gjithat bërlok e ke fut në islam me vete e ke marr, edhe mendon se ti je tash njeri zgjuar dhe inteligjent. Për me u bo, domethënë dredhina për çarje dhe për plasje në mesin e vëllezërve. Prandaj secili duhet domethënë pastrohet. Të pastrohet prej të kaluarës. Edhe nuk është ajo diturie dobishme e cila nuk e pastron robin. Se fillimish njeriu e mëson diturin, e studion diturin, për me e pastru vetën e vetën. Jo me tentu me i pastru të tjerit e vetën është askun. Por fillimish e mëson me e pastru vetën e vetën, dhe nëse kjo e arin, ka arritur dhe më thonë khajrë të mafë. Dhe i mjafton atit. Dhe nuk ka nevojë, si që thot shejhu jonë, El-Allam Abdul al-Bukhari hafidhahullah, nuk ka nevoj që njerëzit të tregojnë tek ai me gishtin treguese. Por mjafton që ai për vetën, domethënë e ka larguar ignorancën dhe e adhuron Allahun subhanahu wa taala
مادي توريتا سيغورت. فوت شيخ عبد المحسن العباد حفظه الله في ضمن حديثي لا تحاسدوا موسكين الزلي دانيوري تيتر. حسيدي فوت شيخ عبادي حفظه الله حسيدي ندوث برشيشت فيس شنريو مباس حسيد بردكن تيتر برشيشت فيس بردتورين شكا edhe gjëra tjera për lidhjet me dietarët me pas haset dhe ndodh hasedi për çështje të dunjas. Pse dikush më e pas e unë mos më e pas? Në realitet siç e do vin nga shehu Themin rahimahullah, hasedjiu jeton një jetë të pikluar. Sa ditë për ditë është u pa se si Allahu subhanahu wa taala u jep robërve të vet dhunti të shumta dhe të panumërta. Dhe ai kur e shikon te njëri këtë dhunti dhe ai se ka këtë tjetrit dhunti tjetër ai se ka, ai është vetëm kalon një jetë me gjoks të ngushtuar dhe i pikluar. Thot Imam Uthaymin rahimahullah sa i përket definicioni i hasedit. Definicioni i parë që kanë bërë pjesë e madhe dietarëve është që njeriu me shpresu, me dëshiru që ajo dhunti që është dhënë atit robit tjetër të largohet prej atit. Do thonë shpreson të largohet ajo dhunti që ka tjetri. Kurse thot Imam Uthaymin rahimullah se Sheikhu Islam Ibn Taymija rahimahullah ka bërë edhe një definicion pak ma precis, i cili është, vetëm se me pas urejtje, pse dikush e ka atë dhunti, logaritet është haset. Pa me dëshiru, do më thonë, t'i largohet ajo pre atit. Vetëm do më thonë me ury, t'kesh urejtje, pse jo është dhënë atit e jo mu. Por, thot Imam Uthaymin rahimullah, dhe dihet, se nëse ai vazhdon në këtë rrugë, rrugën e urejtjes që dikush e ka diçka, ai do futet edhe në çeshen e dëshirës që me dëshiru dhe me shpresu që ajo dhunti dhe ajo mirësi ti largohet do më thonë në tjetërit. Pastaj, thot Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, wala të nagjashu, do më thonë mos e mashtroni njërin tjetërin. Thot Imam Uthaymin rahimahullah, mashtrimi ndodh në marrëdhëniet mes njerëzore, për çdo lloj, domethënë lidhje, punë me dikën që ti ta mashtrosh. Hyn domethënë këtë pjesë dhe është ndaluar. Dhe gjithashtu edhe ndodh edhe në tregti. Që ti për shembull, thot Imam Uthaymin rahimahullah, në tregti të dalish dhe të pretendojsh për një pjesë, për diçka, një shumë e caktuar, edhe ti pse nuk e don ta blesh atë gjë. Vetëm vllajën tën ta mashtrosh që ai ti hipet çmimi. Për shembull një makinë. Makina është do shashmimi 8000 euro. Unë tash vi aty dhe them kjo makinë është 10000 euro, unë jep 10000, edhe pse nuk du ta blej. Që vetëm se ta dëmtoj dhe ta mashtrojnë tjetrin që me të vërtet ai don me e blejt atë makinë. Osh domethën, është e ndaluar, siç e thotë tu Imam Uthaymin rahimahullah. Thot Ibn Rajab, Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah, se at-tanajush është edhe ose shpjegohet edhe nga një këndvështrim më i përgjithshëm, i cili përmban që njeriu me bën nxitje për dinakri, për hilje dhe komplota. Do të bën nxitje, i nxit të tjerit, i mëson të tjerit, u bën kurajo të tjerëve, se si me qenë dinak, se si me qenë hilegji, a e përdoni hilegji, hile me bo, edhe me bo do thonë komplota. Gjithashtu hynë do më thonë, nën dalesën, wala të nagjashu. Dhe këtë fjallë thot,
pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dur në pas domethënë dur në pas kujdes. Pasa pjesa tjetër e hadithit, wala tabaghadu, dhe mos e ureni njërin tjetrin, dhe mos e ureni domethënë njërin tjetrin. Këtu urejtja, thot Imam Uthejmin rahimahullah, është për qëllim që njeriu t'i largohet edhe shkaqeve që e fusin njeriu që e qënë në urejtja. Do thonë edhe shkaqeve që e qënë njeriu të nesërmen që e fusin në urejtje për dikën, edhe ato duhet me i eliminu dhe me i largu dhe me i pastru prej zemrës. Por, thot Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah, këtu muslimant janë të ndaluar nga urrejtja ndaj njëri tjetrit për çështje të dunjas. Për çështje të dunjas. Kurse sa i përket urrejtja për hir të Allahut, kjo është legjitime. Kjo është, më thonë, legjitime dhe është halka më e lartë të imanit, që me dash për hir të Allahut dhe me urejt dikën, do më thonë, për hir të Allahut subhana wa ta'ala. Dhe këtu tregohet, do më thonë, dashuria e vërtet ndaj Allahut subhana wa ta'ala. Se si që thot Imam Sufjan e Thauri rahimahullah, ti nëse dikën e ke dash për hir të Allahut dhe pastaj ai devion dhe ti nuk e uren këtu për hir të Allahut, atër asë se ke dashti për hirë të Allahut subhanahu wa ta'ala. Pra ndaj do më thonë qeshtja e, prapë themi këtu, për atë që ka bisedun para mësimit, qeshtja e njetit është qeshtje e vështirë dhe njeriu ka nevoj me luftu nefsin e vetë dhe me punu do më thonë me nefsin e vetë. Pastaj pjesa tjetër e hadithit, wala te dabaru, do më thonë, mos ja ktheni njëri tjetrit shpinën. Mos ja ktheni domethënë njëri tjetrit domethënë shpinën. Dhe është transmetuar në dy sahihet, domethënë sahih al-Bukhari dhe sahih Muslim, se thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, la yahillu li muslimin an yahjura akhahu fawqa thalas. Nuk i lejohet muslimanit me bojkotu vllajën e vet më shumë se 3 ditë. Këtë hadith e morin hizbit si tank, sidomos kundër selefive. E marin këtë hadith dhe i akuzojnë selefit me gënjeshtra dhe me padrejtësi, shikoni, ju nuk po zbatoni këtë fjalë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E vërteta është që selefit janë ato, si që thot, imami selefit në kohën tonë, imam Rabia Habibahullah, që e selefi e zbaton shëriatin Allah subhana ve ta'ala, min elif ila ja, prej A deri J, shipa, barak laufikum, e zbaton. Edhe këtë hadith e zbaton selefit, por prej drejtsis, së ahlu sunna vel gjema'a, që janë me dëvërtet me plët kuptimin e fjales ahlu sunna vel gjema'a, që ato edhe në këto raste, në këto situata, i mbledhin të gjitha argumentet, edhe sjellin gjykimin përfundimtar. Dhe këtu e përmend Sheikh Abdullah Buhari në shpjegimin e këtij hadithi, se këtu për qëllim është ndërprerja e lidhjeve dhe raporteve mes muslimanëve, dhe që nuk lejohet më shumë se 3 ditë. Këtu për çështjet dunjas. Çështjet e dunjas, jetë ka diçka për tregti, për biznes, s'ka as të puna e ke punsu, zgjen nuk ka asgjë diçka, për këtu çështje 3 ditë. Mbaro punë, pastaj nëse ti vazhdon më shumë se 3 ditë, do me kontrollu veten tonë. Duhet me pa domethënë veten tonë. Por, thotë Sheikh Abdullah Buhari hafidhahullah, sa i përket për shkak të fesë, për shkak të fesë, domethënë për çështje fetare, atër lejohet t'i shtohet kësaj. T'i shtohet, do më thonë, edhe ma shumë se 3 ditë. Pse? Sepse vetë, thonë si kësaj fjale, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, gjithashtu,
e ka bojkotu Ka'b ibn Malik dhe dy shokat e tij për 50 ditë. Do thon 50 ditë i ka bojkotu. A është që tash pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i kundërshton vetë fjalët e veta? Asnjëherë. Por kjo na mëson neve se ky hadith që është në Buhari dhe Muslim është për qëllim 3 ditë, domethënë për çështjet e dunjas. Kurse këto veprimtari që ka bërë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ndaj Ka'b ibn Malik, që ka bojkotu për 50 ditë, janë për çështje fetare. Për çështje fetare. Dhe gjithashtu thotë Sheh Abdullah Buhari hafidhahullah se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam gjithashtu i ka bojkotu gratë e veta një muaj ditë. Do thonë gratë e veta që gruaja do të thonë bashkëshortja është do të thonë shumë afër me burrin. Megjithatë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka bojkotu gratë e veta një muaj ditë. Një muaj ditë. Dhe gjithë diçka tjetër që lidhet me çështjen e bojkotimit dhe thyrja e shpinës, që shumë e shumë shfaqen me petkun e selefizmit, dhe në realitet duan ta godasin selefizmin, thojnë, po nëse nuk i bën të bojkotuarit dobi bojkotimi, atëherë nuk bojkotohet. Kjo nuk është e vërtet. Sheh Abdullah Buhari, hafidhahullah, thot, e para puna se ke obligim të i vetën tënde ta brësh. Jo të kërkosh dobi për atë tjetrin. E para punës, në radhën e parë, parimor, e mbron ti vetën tënde prej shërit atit tjetrit. Pastaj, nëse i bën dobi atit, elhamdulillah, ajo është sinimi që e duam. Nëse jo, atëherë është puna atit, po ti e ke mbrojt, atë që e ke obligim, do më thonë, vetën tënde. Pastaj, pjesa tjetër e hadithit, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam mos i ndërhyn askujt prej juve tjetrit në shitblerje. Thot Imam Uthejmin rahimullah këtu për çështjen e shitblerjes dhe ndërhyrjen në to, thot ti e shikon dikën, ti e shikon dikën që aja ka shit dikujt një gjë, një artikull për 10 rial. Dhe ti i shkon mas kësaj, i shkon mas kësaj, atit blersit, që ka blejt, dhe i thuash, unë do t'a kisha dhënë ty për 9 rial. Ose unë do t'i kisha dhënë për 10 rial për një artikull, një gjë që është më e mirë se ajo që të ka dhënë ai tjetri. Kjo nuk lejohet. Kjo nuk lejohet. Masi që kam baruar çështja e shitblerjes, kam baruar është përfundu, nuk të lejohet që të fusësh se kjo qonë, do më thonë, në urejtje, dhe mendim keq për vllajën tënd musliman. Që Islami këto çështje i eliminon, nuk i don. Që mos mendosh që është kjo më e madhe, ruajtja e zemrave, që të jenë zemra të bashkuara, se sa ti prishish punë për 1 rial ose për 1 euro ose për 100 euro. Që të zemrat ftofen dhe të largohen dhe ti e bër domethënë, ti e bër domethënë në shkaktar. Ti e bërë, do më thënë, shkaktarë. Pasaj tjetë, pjesa tjetër e hadithit dhe bëhuni robër të Allahut, vlezër të vërtet, thot Imam Uthejmin, rahimahullah, do më thënë, me pas, marrëdhënie vlazërore. Dhe dihet, thot Imam Uthejmin, rahimahullah, dihet, është e njohur, që vlezërit, që janë me të vërtet vlezër me përkuptimin e fjales, ato ja dun njërin tjetrin atë që duan edhe për vetën e vetën. Do thonë, kjo është vlezër me qenë, që ti t'ja duash tjetrit atë që e donë edhe për vetën tënde. Ti nëse nuk e donë për vetën tënde diçka, atëherë edhe gjithashtu duhet do më thonë na, mos e dush dhe mos e dëshirojsh për vllajën tënë. Pastaj, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në pjesën tjetër e hadithit se muslimani është vlla e muslimanit. Kjo do të thonë në afërsi, në dashuri, në këshill, në çiltërsi, do të thonë e trajton si vlla. Dhe prej kësaj vllazërisë është që ai mos i bëjnë atit padrejtësi.
Padrejtësia është që ti t'i përgënjeshtrosh diçka që është haku i atit. Ose ti mveshësh diçka që është i pastër. Dhe padrejtësi më e madhe se në çështjet në lidhje të dunjas, është padrejtësi që ti t'i mveshësh diçka vllajën tënd në çështjet e fesë. Të akuzosh për diçka në çështjet e fesë që ajo është i pastër për asaj gjë. Që është i pastër për asaj gjë, ja. Dhe gjithashtu thot Imam Uthejmin, rahimullah, nuk lejohet padrejtësia ndaj muslimanit. Këtu është përmend padrejtësia ndaj muslimanit, se nuk lejohet. Po edhe, si që thot Ibn Rajab, rahimahullah, Ibn Rajab el-Hambeli, rahimahullah, kjo nuk është vetëm, nuk përkufizohet vetëm ndaj muslimanëve, por edhe ndaj qafirave. Jo se fakti që ajo është qafir, edhe ti t'i bësh atit padrejtësi. Nuk lejohet kjo, është ndaluar. Padrejtësia, do më thonë, përfshin gjithashtu padrejtësi, do më thonë, që nuk lejohet t'i bësh në pasuri, t'ja keq përdorish pasurin, t'ja marish pasurin me padrejtësi, nuk lejohet, dhe gjithashtu në gjakun e ti, dhe gjithashtu edhe në nderin e ti. Në nderin e ti. Nuk lejohet, do më thonë, me i bër asë një farë loj padrejtësi. Pasaj pjesa e tjetër e hadithit, ku thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, do më thonë, ai nuk e trafton. Muslimani, vllajin e vet, nuk e trafton. Thot Imam Uthejmin, rahimahullah, është do më thonë në çështje ku duhet ai me përkrah vllajin e vet, ai e lën balt. Kjo është do më thonë ajo trastia, që nuk lejohet, që na ka ndaluar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se jemi me vërtet vëllezër të vërtet, siç e thot, siç e na urdhëron pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, wa kunu ibadallahi ikhwanan, atëherë kur ka nevoja për përkrahje dhe me qëndru me vllajn bashk, atëherë duhet me qëndru e jo me e trastu dhe pastaj trastin me e shfash si burni dhe zgjuarësi dhe inteligjencë, se kështu a kanë shfash, domethënë ato trastarët që janë me vërtet trastar me kuptimin e fjalës, u a shfaqin njerëzve tash, jo, qështja qenë ka feja, qështja qenë ka të uhidi, qështja qenë ka menhegji. Kushtë në realitet, janë të regu vetën se janë trahtar, që nuk kanë qëndru me vlëzërit e tyrve, kur ka qenë puna me qëndru, dhe me i përkrah, si bura. Kjo është barak lafikun. Dhe ato duhet me mendu pak. Me mendu, do më thonë, sidomos, këto hadithë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe gjithashtu, prej udhëzimeve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, për me qenë vlezër të vërtet, mos me gënjy, mos me bërë, do më thonë, gënjeshtra dhe rena, daj vlajt tëmë, në asë një farë loj mënyra, e asë edhe në shaka, mos me ndo se i të bo hajgare dhe shaka, dhe do gënjesh, nuk lejohet. E mos flasim tash, do më thonë, për qështje dhe mama dhështora. E mos flasim tash, do më thonë, me gënjyj në emër të fesë dhe me pretendu mbrojtjen e fesë. Dhe gënjeshtra, e cila është për qëllim, këtu thot Imam Uthejmin, rahimahullah, është, do më thonë, gënjeshtra, është ajo me fjalë ose me vepër. Me fjalë, që troqë, do më thonë, me gënjyj, ose me vepër. Me vepër, thot Imam Uthejmin, rahimahullah, me shfaq për diçka, për do një qeshtje ose do një artikull, se është ai artikulli i ri, ku se në realitet është i përdor. Për shembull, diçka e ke vendosë në shqitje, do një celular për shembull. Edhe ja shfaqisht jetrin me veprintarin tënde, se si vepron, se si silesh, se sigur se ky celular është celular i ri i papërdorur. Ku se në realitet ai është i përdor. Kjo gjithashtu quhet gënjeshtër dhe nuk lejohet me vepru, nuk lejohet domethënë me vepru, domethënë muslimani. Dhe gjithashtu fjala e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe nuk e nënçmon. Do thon muslimani vllajin e vet nuk e nënçmon. Nuk e nënçmon. Nënçmimi përfshihet domethënë nënçmim
هاوش اي فقراء سسوتوش بوردو مثلا بيشور يعني نساتون كان يرس شان تباسور هاتو يام تندروار يام ترسبكتوار ذي اتو شان فقراء ننشموهن كنو كوش بيشور يا اسلامت ذي كتو بيغمبري صلى الله عليه وسلم ناندالون ناندالون مننشمو فضانتون edhe nëse është i varfër, e edhe nëse është ignorant, nuk e kje, do më thonë, ti të drejt, për diturin që të ka dhënë Allahu subhanahu wa ta'ala, dë bëhesh për atynëve, që i nënshmon të tjeri që nuk din. Por dituria duhet me të bërë, do më thonë, modest. Modest në njëzve, dhe duhet me ti, do më thonë, se dhe ti këshin ashtu, por Allahu subhanahu wa ta'ala të ka dhënë atë mundësi, dhe atë mundësi, që të mësojsh pak. Qëtë mësojsh dhe më thonë pak. Se si që thot Imam el-Albani, rahimahullah, sa ma shumë njeri u më mësu, a që ma shumë e kupton dhe më thonë na sa pak din. Pra ndaj, duhet njeri u dhe më thonë me pa të tjerit, jo me syrin me i pa dhe më thonë të nëshmimit, por me i respektu, me i nderu. Edhe nëse janë dhe më thonë njerës që janë fukara, ose që nuk kanë dhe më thonë diturit të shumë. Dhe, pastaj pjesa tjetër e hadithit ku thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se devotshmëria është këtu. Do thon tregon 3 herë tek gjoksi vet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Do thon na te zemra, siç e thot tu Imam Uthaymin rahimahullah, dhe gjymtyra të tjera të trupit e pasojnë zemrën. Dhe nëse ajo përmirësohet, edhe të tjerit përmirësohet dhe e pasojnë. Prandaj thot Imam Uthaymin rahimahullah se në kjo pjesa këtu është refuzim ndaj atynve që pretendojnë se i kanë zemra të mira, kurse ajo mirësi e asaj zemrës nuk shfaqet në gjymtyrat e tyre të trupit. Do të thon patjetër që nëse njeriu e ka zemrën të mirë, kjo do shfaqet. Kjo do shfaqet domethënë tek veprat e tyre, do shihet domethënë te veprat që i bëjnë ato. Përndryshe, vetëm me vetëm domethënë ai e mashtron veten e vete. E pasaj pjesa e fundit të hadithit, do më thonë që i njafton muslimanit si e keqe, me nënshmu vlajnë e vetë musliman. Dhe thot Imam Uthaymin rahimullah prapë edhe njërë këtu, se qeshtja e nënshmimit të vlajnë tënë nuk është qeshtje e letë. Do thonë, këtë qeshtë nuk duhet me mendu së është diçka e letë. E nënshmove tjetërin, do shtë do njerë nënshmimin ndodhë me një fjallë, ose ndodhë me një vepër që e vepron robin. Që nën kuptohet domethënë në nënçmim ndaj tjetrit ose me ndonjë gest që e bën ai. Nuk lejo domethënë në asnjë lloj mënyre tim domethënë me dhën sinjal ose kuptim që ti nënçmon tjetrin ose me fjalë ose me gest ose me diçka tjetër. Nuk lejo domethënë vllain tën ta nënçmosh. Pastaj përmend tu Imam Uthaymin rahimahullah disa dobi të këtij hadithi. Dhe prej dobive, do më thonë, thotë Imam Uthaymin rahimullah, ky hadith madhështor, është hadith që duhet muslimant ta kenë si rrugë. Ta kenë si rrugë për me përdor në marrëdhëniet e tyre që i kanë me vetë. Të gjitha këto çështje, do më thonë, me zbatu. Mos me bë padrejtësi, mos me gënjy, mos me trathu, mos me mashtru, mos me nënçmu, e kështu me radhë, e kështu me radhë. Të gjitha këto, do më thonë, me i pas parasysh. Dhe me apërkujtu vetës e vetë. Se këto qeshë janë të ndaluara. Se këto qeshë dhe më thënë janë të ndaluara. Sa i përket hasedit, i cili u përmenë në fillim të hadithit, thot Imam Uthaymin rahimahullah, si që thamë atë pjesën e parë, sa jeton një jetë pikluar, edhe thot Imam Uthaymin rahimahullah një qeshë tjetër, që është me rëndësi të përmenet këtu, nëse ndodh që diçka t'i futet në zemrën e robit të hasedit, dhe ai e lufton atë, se ndosha ndodhë, do më thonë, shetani punon, edhe ai me një herë e lufton dhe do me e pastru vetën vete për e kësaj cilësie, a miret ai në logari për këtë ajo. Thot Imam Uthaymin rahimahullah se nuk miret në logari, sepse ai nuk ka vepruar si pas asaj, dhe gjithashtu e lufton vetën me e pastru për e kësaj cilësi të ullët, i cili është domethënë na, i cili është domethënë el haset.
Dhe gjithashtu, thot Imam Uthejmini rahimahullah, për çështjen e hasedit, se në shumica e rasteve, do të thonë zilia, xhelozia, në shumica e rasteve, shkakton mëkate të tjera, ose i sjell njeriu mëkate të tjera. Si për shembull armiqësi. Armiqësi ndaj atij tjetri që e ka zili. Dhe kjo do më thonë, kur ta shohim, që ishtë do më thonë, sa e sa armiqësi ka ndodhë, pre njerës që është pa qarë, do më thonë, se kanë ndaj disa të tjerëve, do më thonë, haset. Edhe për atë për shkak atit hasetit, e kanë bërë të gjithë luftën dhe fitnet që kanë bërë dhe i bëjnë. E gjitha do më thonë na, hasetit, pse kime qeni pari, pse fjale këti të dëgjohet, e pse une mos me qenë, e pse këshume rrath, e pse këtë këtit vendit, e jo ne të këtit vendit, e këshume rrath. Irhamak Allah. Edhe gjithashtu, thot Shekhu Themini Rahimahullah, se hasedi e fut njeriu edhe në polemika, me polemizu shumë. Dhe gjithashtu hasedi e fut njeriu me i përhap mangësit të tjerëve. Edhe me i gjurmu, me i hulumtu, mangësit e të tjerit që a i ka haset dhe atit, që nesër mja shfaq. Edhe kjo do më thënë është qartë, që kam bërë incizime, kam bërë shukam, vetëm se me gjurmu do më thënë, pse përshka ka hasetin që e kam. Aty ka fillu qështja, dhe pastaj edhe kanë ardhur edhe veprimtarit, veprat që i kam bërë ato njerës. Pastaj e thot Imam Uthejmini rahimahullah, gjithashtu, jemi të ndaluar, do më thonë, që me pas urrejtje dhe njëri tjetrit, për çështjeve të dunjas. Kjo pjesë e hadithit, thot Imam Uthejmini rahimullah, jo vetëm që përmban ndales për urrejtje, por edhe të na jep kuptimin me nënkuptu se jemi të urdhëruar që ta duam njërin tjetrin. Se kur na ndalohet neve urrejtja nda njërin tjetrin, jemi të urdhëruar, do më thonë, anën tjetër, që ta duam njërin tjetrin, që ta duam, do thonë, njërin tjetrin, pa asnjë farë lloj interes. Jo me i fut çështjet e dunjas dhe interesat e dunjas, edhe pasa me pretendu vllaj dashur, por pa asnjë farë lloj interes. Edhe nëse tipet, edhe nëse nuk të ipet, zemra jote, do më thonë, nuk ndryshon. Dhe qëndrimi yt nuk ndryshon. E jo vetëm kur tipet, je i knaqur, dhe kur nuk tipet, do më thonë, na, je i zemruara, dhe i ftofur. Kjo do më thonë nuk duhet me qenë. Nëse është, atër duhet me luftu vetën tënde dhe me pastru prej këtyrve cilësive. Gjithashtu, thot Imam Muthemini Rahimahullah, prej dobive të këtit hadith, të cemi të ndaluar, mja këthy njërin tjetrin shpinën. Këtu është, do më thonë, ndalesa për largimin e zemrave, që mos me ndodhë largimi i zemrave. Dhe thosë Shekh Rafati, hafidhahullah, se fillimisht ajo thyrja e shpinave, fillimisht njerë ndodhë ajo në zemrë. Në zemrë ndodhë ajo ftofsi dhe largësi, edhe pasa njëzit edhe e futin zbatim, duke a këthi njërën tjetërin shpinën. E sidomos për qeshjeve të dunjas, sidomos do më thonë për qeshjeve të dunjas, që asesi, do më thonë, nuk duhet njeriu me leju, me hy, do më thonë, në këtë qeshje të ullët. Dhe gjithashtu për dobitje të këtit hadithit, thot Imam Uthejmini rahimahullah, se nuk lejohet padrejtësia ndaj muslimanit në asnjë farë lloj formë. Se padrejtësia është, do më thonë, erësi në ditën e gjykimit. Është erësi, do më thonë, në ditën e gjykimit. Gjithashtu, thot Imam Uthejmini rahimahullah, për dobive të këtit hadithit, që e kemi obligim, thot wajib, e kemi wajib obligim, me përkrah vllajin ton. Përkrahja e vllajit, do më thonë, e kemi obligim. Dhe në anën tjetër, e kemi të ndaluar, do më thonë, trastin dhe atit. Oshë ndaluar, do më thonë, trastia. Edhe nëse është, do më thonë, zulumqar,
واسي با تاتي ظلم اذا صحابه رضوان الله عليهم كان بيوتر سي قربنا كروش على الظلم شاري اتر پیغمبر صلى الله عليه وسلم اشترجي شي كم صور اتر دو مثلا مي پنگو براتي ظلم چ دون مبر كيو جو مثلا پر كراهي دي هم داتي اذا شيخ ربيع حفظه الله سيدوموز نفيتن محمد بن هادي اوش بازو شوم نكت حديث دي مو افلاينتون ظلم شار اوسا چوش بردو مثلا نا padreci zullum matit me ndihmu do më thonë me përkrah gjithashtu për dovitet të këtit hadithit thot imam Uthejmin rahimahullah obligueshmëria për vërtetësin ose për sinceritet që kemi obligim wajib me qenë në fjalë tona në vepra tona të sinqerta dhe të flasim, kur të flasim, ose dhe, kur veprojmë të veprojmë, do më thonë vepra me besnikëri. Jo me përdor, do më thonë, gënjeshtra dhe mashtrime. Kjo, do më thonë, nuk lejohet. Edhe nëse është kjo, edhe nëse është kjo, thot imam Uthejmin, rahimahullah, ndaj qafirave. Nuk lejohet, do më thonë, gënjeshtra ndaj qafirave. Nuk lejohet, do më thonë, me gënjy. Ato, se Sheikh Rabia Hafidhahullah, kur ka folë, do më thonë, për sitkin, për besnikërin, sinceritetin dhe gënjeshtrën dhe pasojat e saj, thot Sheikh Rabia Hafidhahullah, tek të gjithë popujt, gënjeshtra është e ndaluar dhe e uryer. Edhe njerëzit e mençur, domethënë nuk e duan gënjeshtrën, e urrejnë. E si është domethënë ne si musliman, që kemi të ndaluar domethënë në shëriatin ton gënjeshtrën. Dhe jemi të urdhëruar ta themi të vërtetën dhe të jemi të sinqertë. Dhe si që thonë njëni për selefave, thua vërtetën, në momente që mendon nuk shpëton vetëm se gënjeshtra. Pra mendon si janë selefat. Thua vërtetën në momente që mendon ti, do më thonë, nuk shpëton tash vetëm se në gënjë. Edhe ishte ajo që ishte, do më thonë, që ato burecat edhe kastravecat edhe ato piperkat edhe specat kur dalin ashtu, ato njerëzit do më thonë që kanë pak vlera i vrejnë, do më thonë, se çfarë bureca në këta. Edhe anë se shfaqin ato në për Facebook sa në burat mira. Edhe se kanë majtë kalashin në për malet e drenicës edhe ku e diku. Ndosha kanë majtë tubat e ujtit ku e diku janë shef në për bunkerat, edhe pastaja të regojnë prala se shfar burat mira në ato. Kurse ato njës me vlera e vrejnë atë do më thonë, e vrejnë, se kjo do më thonë, nëse do ishte me të vërtet që atë pretendon tash në për mediat edhe në për Facebook në YouTube-en, tash do ishte tu burë. Edhe du të shëndronte fjalëve të veta që ka thënë. E jo, domethënë me bëj lojra aty. Barakallahu fik. E kuptove tash ku lidhet çështja? Thot gjithashtu Imam Uthejmin rahimahullah. Ndalesa, se është ndaluar në nënçmimi i muslimanit, edhe sa e sa me arrit grada e atit në fukarallok dhe ignorancë. Nuk lejohet domethën me nënçmu. Nuk lejohet me nënçmu. Se ka ardhur në një hadith ku thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i cili është në Sahih Muslim se rubba ash'ath aghbar madfu'un min bil abwab law aqsama ala Allah la abarra. Do shta ka një rob që ai nuk i ka flokët të drejtuara. I ka gatuar me flokët dhe ka kap pluni i pluhosur është, dhe është i refuzuar prej dyrve të njerëzve. Shkon në akun trokita ka, bujrum, krejt e kthejnë, nuk të duhum. Po ky njeri le aksam al Allah, le abarra. Nëse ky njeri betohen në Allah, subhana ve ta'ala, Allah ja ploson atë qështje. Pse se ky njeri ka pozit dhe vler, tek Allah, subhana ve ta'ala. Edhe pse njerëzit do shtenë në nënçmojnë. Pra ndaj duhet me pas kujdes. Se ndosha ti nga pamja dikën e nënçmon, kurse ai ka opozit të lartë tek Allahu subhanahu wa taala. Sikur se kjo këtu në këtë hadith. Sikur se kjo këtu do të thonë në këtë hadith. Dhe dobija e fundit, të cilën e përmend këtu Imam Uthejmin rahimahullah, obligueshmëria të respektuarit, me respektu do më thonë e kemi obligim të respektojmë muslimanin edhe në këto tri qështje që janë përmendur në hadith. Do thonë qështjen e gjakut,
qeshin e gjakut, qeshin e pasuris dhe qeshin e nderit. Se këto tri qeshin do thonë të paprekshme. A kësha me sa ka atash është? 8 minuta. Inshallah, më ljaftojme me kaq. Ta shofim do shama sa kësha me, po zbesojmë. Hadha wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحاً.